kam pritur më kot në stacion. Autobuzet urban në Tiranë nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 9 nuk kanë lëvizur. Punonjësit pezulluan punën pasi 3 muajt e fundit nuk janë paguar, duke e paralajmëruar se nëse qeveria nuk gjen zgjidhje për problemin e tyre, greva 4-orëshe e kësaj të njëjtë, pas 15 ditësh do të kthehet në 24-orëshe, por sipas Ministrisë së Transporteve kjo nuk do të ndodhë. Besoj që ajo do evitohet. Qeveria pritet të miratojë rritjen e çmimit të biletës së udhëtimit, ndonse jo 70 lekë sa kishin kërkuar shoqëritë e transportit urban, por 50 lekë. Më shumë do të paguajnë edhe qytetarët që përdorin abone. Për biletën një përdorimshë, dhe më tërnë ata kanë sjellë propozim për 50 lekë, dhe për biletën shumë përdorimshë, 1800 lekë. Për abonen e studentit, 900 lekë. E vërteta është që Ministria e Financave në mënyrë permanente ka refuzuar faktin që të ndryshoj për shumë aksizën e naftës apo të vëshëm për faktin sepse këtu ka një hapësirë abuzimesh edhe domethënë ka shumë hapësira për afera korruptive në këtë mes. Ndërkohë po përgatiten ndryshimet ligjore që shoqëritë e transportit urban të kalojnë në vështirësi të bashkive. Që aty të jepet kompetenca që të përcaktojë ndoshta edhe çmimin edhe tarifën e udhëtimit apo ndërhyrje të tjera. Vitin e ardhshëm, shoqëritë e transportit urban pritet të hedhin në treg biletat disa udhëtimshë dhe ato elektronika.